No. Oh, il microfono, opa. Il tuo microfono è da mio. Scusate. Ah, sì, mamma. Что вы делаете, мама? Куда мы стили? Некромали. Что чем? Për çfarë ishit në spak? Ishim për dhënë sqarime për një A ju komunikua kurrë? Për informacionet më tashmë duhet pyesni në spak, nuk Për kohën kur ishit drejtuesi i hipotekave? Për kohën që isha drejtues i institucionit të hipotekës Durrësit, kisha disa sqarime për dhënë edhe për më gjatë. Keni statusin e të akuzuarit më atë? Duhet të flisni me Po mandatin pse dorëzuar? Flisni, duhet të flisni mandatin në spak, sepse ashtu e kam një gjendje shëndetësore që duhet të bëj një kurim. Faleminderit. Çfarë akuzë ju komunikoi spa? Kam asgjë për të. Morë ti pandehën. Mundet të drejtohemi. A ju komunikua akuza e shpërdorimit të funksioneve të pabash se mbrapa? Ju lutem pa kohën. Faleminderit. A ju komunikua akuza? Çfarë problemi shëndetësor keni? Cili është problemi juaj shëndetësor? Pse hoqë dorë nga mandati?